keni ndërmarrë, çfarë akte tjera do të ndërmerrni? Do i drejtohemi, do shkojmë në hipotekë. Do protestojmë para hipotekës, se kam kaq kohë që i kërkoj dhe ati zotit Lame që i hiku, që urgentisht të zhbllokoj hipotekën dhe të kryj të gjithë veprimet përditoriale për certifikim në pronëve dhe të banesave. Hiku, se të gjithë të bën nga izullum fund fare, thot hika për arsye shëndetësore se i gjen. Edhe kjo zonja, biçi që ka ardhur, i kërkoj urgentisht duhet të ndërhyjnë hipotekë dhe të certifikoj gjithë pronat dhe të gjithë banesat, sepse ligje e përshkruar shumë qartë. Kur zhvillohet një vepër publike, duhet të evidentohen dhe të certifikohen gjithë pronat dhe banesat. Edhe këtë nuk e bëjnë, unë nuk e kuptoj. Dhe kanë gjetë gjoxhi çdo 6 muaj si vit, ndrojnë drejtorat e hipotekëve, se masi i shnoshin mirë e mirë, masaj japin drejtë dhe hikë. Se as nuk ndigjet kush penalisht, as nuk jep kush llogari, por i kërkohet llogari vetëm popullit, pra, që ti thot nuk lëro pronën, po si ta lëroj pronën? Atë pronën unë e kam me ligj, me kushtetut, që mu ka dhonë mu prona. Edhe ti thot vita marun, si të mund ta marrësh pronën time? Atëherë pa pas një marrëveshje, pa pas një negociat, pa pas një, mi fjalë, kompromis. Nuk jepet prona kështu si duan to. Se prona këtu është e shenjtë, e din të gjithë. Ne atë pronë e kemi të dërzgume për 300 vjeç, nuk kemi se kemi pushtu. Prona kemi zaptu, hapsira, bosh ose ashtu. Janë prona të cilët i kemi pas dërzgume, pa vërtetë se nuk i kemi marrë këto prona, si mas dërzgimnisë, i kemi marrë si mas ligjit, se këshu i pëlqeo. Dy partive të kërësohat herë që bon ligjën 7501 dhe sot jemi në mëshirë të fatit pas i lojë mbrojtje. Dhe kërkojmë nga shteti, nga kryeministri dhe nga ministri i linjës urgjentisht. Por derisa kjo protestë po zhvillohet kaq pasore për 180 ditë, do të fillojë të marrin masat ekstreme. Sa më shkojmë në masa ekstreme, i kërkoj mënyrë urgjente të fillojnë dialogun, të vinë të ulën në negociata dhe të vendosim edhe vlerën e pronës, me fjalë me marrëveshje dhe të gjithë lejet e ndërtimit për pronat që i preken banesat dhe akomodimin si do bëhet akomodimi këtu në banorëve. Ku do shkojnë? Se nesër dhe vjej shemsh banesën, ku do shkojnë? Jenë me fmit vejnë me gjitha, ku do sistemohen, ku do akomodohen të banorë? Apo do të rinë mshirë fatit. Ja, sa është data sot? A është data 28? A është dimër? Po ti kishim dhonë dritë në shilën e, që mos ishim një gju, sot ishim gjithë në qilë të hapër. Por, rezistenca jonë, duke pa gjithë palishmërit e këtyre, është sot që ne kemë arrit të jemi e komën në të banesë të cilët i kemi ndërtu me gjak. Prandaj, i kërkoj shtetit, i kërkoj kryeministrit, i kërkoj ministrës infrastrukturës, urgjentisht të zbresin në terren drejtoritë përkatëse që në mbulojnë këte fush dhe të vinë dhe në apareqitën me një dokument zyrtar për të gjitha kërkesat tona të lishme. Ju falenderoj juve medjave sepse na mbështetni për çdo minutë, për çdo orë, duke na bërë pjesë të hallëve tona, por ne kështu nuk mund të vazhdojmë me fjalë me heshtjen e këtyre ne të rrim dorë kryq. Ata po heshtin, ju po rrim dorë kryq. Jo, ne nuk po rrim dorë kryq. Ato